Po shijoj kaq shumë dhe është vetëm fillimi i kësaj vizite këtu në zonën e Maminasit në një vreshtari e më pas do të vizitojmë kantinën së bashku me Rozanin. Është fermeri që do të kujdeset për prodhimet ose më sakt ke filluar prodhimin e verës akue dhe oazis. Unë jam Rozan Osmani, administratori kantinës Herta. Prej 15 vitesh ne merremi me vreshtari dhe përpunimin e rrushit të cilën e bëjmë verë dhe raki. Prej 4-5 vitesh ne jemi angazhuar të prodhojmë verën aqua dhe verën oazi për Lura Resort. Kjo është nder për ne që na jepet kjo mundësi dhe në vitet në vijim, siç thatë dhe ju, do jemi pjesë e këtij itinerari që për ta bërë më atraktiv, më vibrant gjithë eksperiencën në Lura Resort me hotelin që do hapet atje. Me siguri ka kureshtar që duan të provojnë edhe një vizit, një eksperiencë në fshat. Sikurse unë dua të shoh vreshtat e gjithë këtë sipërmarrje tuaj, duket shumë i bukur, shumë i kuruar. Punohet këtu, ndihet energjia e mirë. Po. Rozan, duke të prodhimin mbar këtë vit, koha ka mbajtur, cilat janë varietetet që ju kultivoni këtu? Këtë vit koha ka mbajtur mirë dhe presim që të kemi një prodhim sa më cilësor. Do lodheni pak. Po më tregoje për vjeljen që e realizoni me dorë. Vjelja bëhet me dorë, me arka, me njerëz ku rrushi trajtohet. Është gjithë kjo sipërfaqe, janë gjithë këto vreshta. Sa persona duhen për ta vjel? Këtu për vjeljen e kësaj parcele këtu aktivizohen 50 persona për afërsisht një javë. Në mënyrë që të vjelet bëhet sa më me kujdes dhe a është argëtim, është bukur, besoj duhet të jetë një atraksion për turistët. Është me të vërtet këndshëm, bukur dhe ne marrim me shumë sportivitet, me shumë kënaqësi dhe e bëjmë si një fest. Vjelja e rrushit me të vërtet është një fest dhe duhet të jetë një fest. Varietetet e rrushit që ne kultivojmë këtu janë dy varietete. Këtu jemi me sheshin e bardhë, nga i cili përfitojmë verën e sheshit të bardhë, që është një verë goxha cilësore. Presim që rrushit maturohet mirë, vjelja bëhet e vonuar, quhet nga datën mbas datës 15 shtator, për të përfituar një verë sa më cilësore. Nga i njëjti varietet sheshi bardhë, bëjmë edhe verën e resortit aqua. Dhe përveç sheshit të bardhë, kemi sheshin e zi, kemi merlotin, kabernetin, syraun, të cilat janë varietete që në cilësi nuk të zhgënjejnë. Vizituar vreshtat e Zotit Osmani, këtu jemi me Moskatin, shumë i pastër, shumë prodhimi i bollshëm këtë vit. Nuk e di, çfarë i keni bërë, çfarë ka ndikuar? Këtë vit, natyra na ka dhuruar me të vërtet një super prodhim. Këtu jemi në parcelën e Moskatit, pjesa e poshme, sheshi i bardhë, pjesa e sipërme, dhe si që shikojmë, prodhimi këtë vit është me të vërtet goxha i pastër, goxha cilësor, me shumë pak pesticide, sepse këtë vit koha, natyra na ka dhuruar me të vërtet prodhime të bollshme. Sigurisht që për të bërë një verë të mirë duhet rrushi mirë dhe do të nisemi që nga vreshtat. Neve do të shkojmë edhe tek kantina, do të vizitojmë atje, ka aktualisht prodhim? Sigurisht që ka, sepse verat sa më e vjetër më e mirë dhe sigurisht ne me verat e kuqe punojmë, i vjetrojmë, i maturojmë në shishe. Dhe ne kemi prodhime që nga 2007-2008 ku kemi filluar me prodhimet e para. Kemi lënë prapa vreshta dhe së bashku me Rozanin kemi ardhur të vizitojmë kantinën Herta. Këtu ku prodhohet vera e etiketat të ndryshme nga i varietet rrushi që ndoqëm pak më përpara. Këtu lart përpunohet rrushi dhe pastaj kalon në
Këtu ku rezervohet, këtu ku... Rezervohet, kalojmë poshtë në tunel ku, ku bën pjesën e dytë frementimit. Jemi brënda kantinës Herta, këtu ku prodhohet dhe përpunohen produktet rushit, po edhe të tjera, etiketat tjera, mbi të gjitha Aqua dhe Oasis by Lura Resort. Po ndërko, Rozani po më tregon edhe të tjera eksperimente që kanë rezultuar të sukseshme, që i ke prodhuar janë me etiketat e tua. Kjo bukuroshja Maminsit, kishim dëgjuar e Dursit, po edhe Maminsit. Ja që në doli edhe Maminsit. Kjo është një veret, kjo ver është nga vereteti Sheshi Bardh, të cilën e pam në Vresht. Ideja këtij emri lindi kur në vitin e parë të prodhimit të Sheshit Bardh ishte aq i bukur rushi sa që me të vërtetë mendova që mund të ishte bukuroshja e Maminsit. Edhe kështu e kompozuam këtë etiketë. Edhe etiketa duket që është e punuar me dorë, një dizajn bukur. Kjo është një ver elegante, e bukur, i varietetit ton Sheshi Bardh, të cilët jemi i krenari që ne të Shqipërisë mesme e kemi tonin dhe e mbajmë me shumë dëshirë. Kemi Shëmpjetrin? Shëmpjetri është nga varieteti Sheshi Zi. Kam mora mundimin dhe edhe u desh goxha punë për të prodhuar një shesh të zi me këtë emër kaq të rëndësishëm. Është një verë me 14.5% alkol. Vreshti ndodhet në një tokë rënishte e cila prodhon pak, por bën një verë cilësore. Dyrahu. Filloi me punën që nga Vreshti, që nga vereteti Merlot, duke i lënë pak prodhim. Përpara se veshulët të bëhen të mëdhej, punojmë që t'i lejmë çdo hardhje nga 2-3 veshul për të pasur një verë sa më cilësore. Rakia Moskat e bërë nga rushi Moskat që pam atje në Vresht, dhe pastaj shkojmë te kjo rakia e shefit, që kjo është një rakia veçantë që kam punuar disa vite për ta konceptuar. Dhe gjithë qëllimi ishte që të bëja një raki që të ishte e veçantë. Me përbërës jo vetëm rushin, po edhe... Baza është moskat, është me mjalt, me vishnje. Nga Vreshti në gotë, si që keni dhe ju sloganin, gëzuar... Te kantina Herta, mirë se vini. Uroj të keni sa më shumë punë dhe sa më shumë turista. Është një guid, që, një itinerar që turistat e të gjithë zonës, të gjithë Lagjit dhe Durrësit duhet të aprovojnë. Por mbi të gjitha ata të Lura Resort, sepse njën me verën e Oasis dhe të Aqua, dhe më pas vinë këtu e shojnë se si prodhohet që në Zanë Fjellë. Turistët pas vizitës në Vresht përfundojnë duke shijuar verat tona të shumta dhe normalisht dhe duke marrë verat për në shtëpi o për në vendet të tyre dhe duke provuar prodhimet e zonës, prodhimet tona të serës, të gjitha prodhime organike bio.